ëndër në pallatin e kuq, një prej veprave më të njohura të letërsisë kineze ka ardhur tashmë në Shqip duke zbuluar një autor të madh të një letërsie ndryshe dhe të një kulture larg prej perëndimit. Kjo vepër është përkthyer në mbi 30 gjuhë të tjera të europiane dhe më gjerë. Është nga ato vepra edhe vetë kineze specialiste letërsisë konsiderohen si një nga kurët e themelit të letërsisë klasike kineze. Ëndra në pallatin e kuq përqendrohet në jetën e një familje të madhe dhe të pasur në Pekin të ndarë në dy deg. Pallati perandorak me bukuritë e tij manice, traditat ceremoniale, tempujt budist, murgjit taoist, gjykatat e shumta dhe me peshën e rënd të kryeqytetit zyrtare janë disa prej stacioneve letrare të këtij rrëfimi. I pranishëm në promovim ambasadori i Kinës në Shqipëri vlerësoi veprën dhe bashkëpunimin me botuesit shqiptar. Ëndra në pallatin e kuq është i pari nga veprat më të njohura klasike kineze. Një ndër veprat më të famshme dhe më me ndikim të letërsisë klasike kineze është edhe romani im më i preferuar klasik. Dy vëllimet e ëndër në pallatin e kuq janë përkthyer nga Diana Çuli dhe Venera Domi.